Në oborin e kofshit Fidani është organizuar bazari vjeshtor. Ky manifestim ka për qëllim për të festuar bukuritë e vjeshtës. Në këtë bazar do të gjeni punime nga fëmijët dhe ato ushqimore të përgatitura nga fëmijët dhe prindërit. Ata që ju gëzuan më së shumti këtij manifestimi ishin fëmijët e vegjël, të cilët treguan se çfarë kanë përgatitur nënat e tyre për bazarin vjeshtor. Punimet dhe ushqimet e përgatitura janë shitur nga shitësit e vegjël të kofshit Fidani. Vjeshte artë, as më sua, farë durate më thoe mua, vjeshta qesh dhe më thot, të kam e durata prot. Hapi duar vogëlush, prot me fluta do t'imbush, mola darla ftoj dhe rush. A po t'pëlqen kjo organizimi këtu? Po, shumë. Apo të pëlqejnë në mbëlsira që janë përgatitur nga prindërit? Po. Çfarë në mbëlsire ke blerë ti? Flot. Bile, ato që i këmësu sa lo këm blej. A dhe si e ke emrin? Zina. A më tregon çfarë ka përgatit mami jotë sot këtu? Bombica. Edhe a keni shitur ju shumë bombica? Po. Mami jem sot ka përgatitur gurabia. Ne kemi shitur shumë kurabia. Mami jam ka përgatit krofna. A keni shitur shumë krofna të mamit? Po. Qfar keni përgatitur sot ju? Kurabia. Mami jam ka përgatit koloqe. Mami jam ka përgatit koloqe. Mami jam më ka bo të plata ambla. Mami jam kurabia. Torte me molla. Edhe, a keni shit shumë torte me molla? Par ka përgatit mami sot për juve këtu të qirdja? Ambëlsira. Ambëlsira? Si e ke emrin ti? Lola. Wow, shumë tolla pas kem lehtë ti sot. Në me thonë ke shit shumë ambëlsira të mami? Po. Vesh kifle. Vetëm kiflet? A keni shit diçka ju sot? Çka keni shit ma shumë, am të regon? Qëksi? Bambica, gurabia dhe kifle. A kime më tërgu ma të rishat ka përgatit mami jotë për tyhe? Por prinderit për t'i gëzuar fëmijët e tyre kishin vlerë ushime nga shitësit e vegjël, ku shihen edhe pijatat e mbushura. Organizimi është fantastik, me të vërtet. Nuk e prita sot jetë ka që i bukur, një aktivitet shumë i mirë, me shumë emocionet të këfmit edhe të këne. Kemi përgatit disa gjëra ushqimore në shpi, fëmijët kanë qenë shumë të eksaltuar për këtë aktivitet, edhe dolim më bukur se që e kam pritë. Janë radhita atje tek ato gjanë shtandet e organizume nga kopshti edhe po na shesin gjëra edhe ne do i blejmë. Për t'ja plëcu të shirën, se janë shumë të lumëtër për këtë gjë. Po, definitivisht më pëlqeu shumë, pëlqeu fillimisht ideja kur na njoftuan mësuesit edhe kur e pam se është si aktivitet si ngjarje, pastaj i pëlqeu edhe fëmijëve, po konkretisht kam djalin që është në kopsht ende, edhe ai ishte shumë i gëzuar, shumë i lumtur se do të përgatisim diçka dhe pastaj kur ja sqegova se do të kesh mundësi ta shesësh edhe me tollat, pastaj do bleni diçka për çerdhen dhe ishte shumë i lumtur dhe ne kemi përgatitur disa gurabia që ne i kemi shumë qef, i ka qef edhe ai dhe i kemi sjell këtu për të shitur, po është thjesht një çmim simbolik, po që pastaj sigurisht që gjitha këto mjete që do të mbledhen besoj që do të jenë për të mirën e kopshtit dhe jam e përshëndes këtë si aktivitet edhe si ngjarje. Edukatorët e Qerdhës theksuan se manifestimi është një tregues i bashkëpunimit edukator, prindër dhe fëmijë. Qëllimi i këtij manifestimi është ku kemi bërë një bazar vjeshtore, bashkëpunim dhe me thënë me kopshtin Fidani, me prind dhe fëmijet. Kemi përgatitur dhe me thënë ushime tradicionale dhe punimet të cilet i kanë përgatit fëmijet me gjithë edukatoret. Qëllimi i gjithë këtij organizimi që është organizu sot është që të kemi bashkëpunim ndërmjet prindërve dhe ne si kopsht, dhe me thënë bashkëpunimi prindër-edukator. Do të thënë gjithë kjo është ai qëllim, që kemi bashkëpunim. Po, të gjithë prindrit kanë përgatitur gjëra ushqimore. Do të thënë secili ka përgatitur atë që ka dëshiruar vet. Secili ushqim këtu ka një çmim të volitshëm. Do të thënë çmimin nuk i kemi caktuar ne. Çmimin e kemi caktuar bashkëresh me gjithë edukatorët.
Nga qerdhja Fidani dhe komuna e Çairit theksuan se ky manifestim është bërë një tradit që çdo vit organizohet. Kemi organizuar, dhe me thënë, kemi bërë një projekt në bashkëpunim me prindërit dhe stafin e kopshtit Fidani. Kemi bërë një bazar, si që po e shifë një dhe vedë, me thënë, një atmosferë e mrekullueshme dhe shumë e mirë dhe shumë e këndshme për fëmijët. Dhe kështu që fëmijët në këtë rast e kanë rolin kryesor, do të thënë, atë bëjnë shitjen, kanë bërë punime, do të thënë, kanë bërë ushime, ushime tradicionale në bashkëpunim normal me nënat, me prindërit. Dhe kjo është qëllimi, do të thënë, dhe ato të holla që do të shesin realisht fëmijët, do të shfrytëzojmë për nevojat e fëmijëve të kopshtit realisht. Është një organizim i stafit nga qerdhja Fidani, do më thonë një bazar që në mënyrë tradicionale çdo vit organizohet, ku fëmit do të thotë kanë mundësi me kreativitetin e tyre, do të thotë bëjnë punime të ndryshme, gjithashtu edhe të përgatisin ushqime të ndryshme, edhe në formë simbolike të bëjnë do të thotë shitjen e atyre produkteve, por qëllimi është që më tepër ta zhvillojmë kreativitetin edhe të mbjellim, si të them, qysh nga mosha e vogël e tyre, dhe thot që ata të fillojnë dhe të imagjinojnë për profesionin e ardhshëm të tyre. Të ardhurat nga ky aktivitet do të shfrytëzohen për të përmirësuar mjedisin edukativ dhe për t'i ofruar fëmijëve më shumë mundësi të zhvillimit kreativ dhe argëtim.